më të fortë se ai llapi nuk ishte. Kush i dilte përpara Agim Veliut në zgjedhjet për kryetar të Podujevës, ai e mundte. Në zgjedhjet e 2009-s ai fitoi 66% të votave në balotazh kundër kandidatit të PDK-s, atëherë Muhammed Latifi. Në votimet e 2013-s Veliu e fitoi edhe një mandat në raundin e parë pa pasur nevojë për balotazh. Pak më të vështirë, Veliu fitoren e pati në zgjedhjet e vitit 2017 me vetëvendosjen, por prap fitoi 63% të votave. E ishte posti i Ministrit të Punëve të Brendshme që mori Veliu e për çka u organizuan edhe zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunën që ky i fundit drejtonte. Pranimi kësaj detyre nuk doli të jetë fort i favorshëm për partinë e Veliut, pasi LDK-ja e humbi Podujevën. Për pushtetin që kishte ai në Podujev, tregon Shemse Jashari nga organizata Demokracia Fillon Këtu. Ka pasur një pushtet absolut dhe të pakontestueshëm për gjithçka në kuptimin e vendimarrjes, si në kuptimin e zhvillimit të komunës së Podujevës, ashtu edhe në politikbërjen lokale. Kjo për faktin që asnjëherë nuk ka pasur një opozitë serioze e cila kishte me pru në pozitë që ai të bëj kompromis. Jashari tregon se pse pas kaq viteve u thye bastioni i LDK-s në Podujev. Shpeshherë ka reflektuar një arrogancë dhe një mosmërfillje e kërkesave dhe vërejtjeve që qytetarët i kanë dhënë gjatë kohës së ai ka qeverisur me Podujevën. Vetë Ministri i Punëve të Brendshme, Agim Veliu, të hënë në rrjetin e tij Facebook, dha një shpjegim për humbjen në Podujev. Ai shkruajti se koha do ta dëshmoj se propaganda kundër tij dhe LDK-s ka qenë e fabrikuar dhe false. Ministri shtoi se kundërshtarët politik nuk i konsideron armiq, siç i kanë identifikuar ata.